14 тун на стадиумето мори да збилоје таки мирава спријаван е стат те кампионатит комтарт категорија се пар на футбол ми ди сквадра ве то мори де маличит. Портофолу на лиде ме прегатите на сквадра сберата се пректе таким кај се рансисам неке ми контактуар трајнери на сквадра се то морит Клевис Далипи и цили пр микрофонен е телевизион сберати каден кете прононцим те цилин ју тоим тандични си ме пост. Me profesor Klevis Dalipin, trenerin e Tomorit, gjestë javë në drejtimin e skuadrës Beratase, duket një ecuri mjaft e mirë në veçantë ti, fitoria e fundit në transferën e Peqinit, pothuajse është e bujshme në rezultat me vlerën e tre pikëve, por cili e satisfaksioni juaj, qysh nga dita e parë që keni ardhur këtu në krye të ekipit, por dhe në mënyrë të veçantë si do ta trajtoni juve këtë fitore të fundit në Peqin, javën e kaluar. Në radhë parë ju falenderoj us televizioni Beratit, i cili na jep mundësi ne si trener që të tregojmë realisht atë çfarë ndodh në fushën e futbollit dhe sigurisht që në ditën e parë që jam prezantuar trenerit Tomorit, kam pasur mikpritje maksimale të gjithë tifozërisë të kryetarit bashkisë i cili bëri të mundur afrimin tim në skuadër, por sigurisht që edhe stafi dhe njerëzit që na mbështesin dhe mi përmbledhi që kam qenë shumë i kënaqur për mikpritjen. Për sa i përket 6 javëve siç e bërë dhe ju pyetjen, sigurisht që në momentin e parë që u emërova trener, koha ishte pak e limituar sepse vetëm 3 javë përgatitje janë shumë pak për realisht lojtarët të kuptojnë ato idetë e mia, aq më tepër që 3 javë janë shumë pak përgatitje fizike për të pasur një skuadër dinjitoze dhe me gjendje fizike optimale. Megjithatë, duke kaluar javët, unë mendoj që futbollistët kanë arritur të kuptojnë ato idetë e mia dhe këtu dua t'i falenderoj për vëmendjen e treguar të tyre gjatë gjithë seancave stërvitore, gradualisht gjatë gjithë ndeshjeve dhe sot që po flasim, mendoj që jemi në një rrugë të mbarë. Skuadra ka arritur të kuptojë realisht çfarë kërkoi unë. Dhe ata e din shumë mirë që një trener i mirë, në mendimin tim, të e kam përcjellë atyre, është jo ai që ka ide treningu, por ai që në radhë parë formon grupin. Dhe me të duhet të them që grupi në këto momente është super i formuar, ndër gjitha komponentet, harmonia është në nivele optimale, dhe duke qenë se është grupi i tillë, ata pastaj janë të gatshëm që të kuptojnë realisht dhe atë që unë kërkoj në fushë, pra anën taktike. Duke marrë shkas dhe nga fitoria fundit, unë e pata cituar edhe në basë ndeshës me Shkumbinin, që realisht rezultati duket i bukur, por nuk është real, sepse edhe Shkumbini luajti, por ne ishim më të vendosur në loj, ishim më të dërueshëm, dhe si rjedhoj, morëm një fitore që për mendimin tim, në këto 6 javë bën të mundur që të njerëzit kuptojnë që në këtë skuadër është punuar shumë, jo vetëm unë si trener, por bashkë me stafin dhe të gjithë njerëzit që na mbështesin, dhe sigurisht që kërkojmë dhe e kemi pasur, po e kërkojmë akoma më tepër që edhe nesër të shtunën të kemi sa më shumë tifoz, duke ditur që ata janë një mbështetje maksimale për ne. Atëre, le të kalojmë tek dita e nesërme, si s'dihet, java e 7 do të përballet Tomorin me Maliqin, një skuadrë debutuese që vjen në kategorinë e parë, pasum histori dhe pasum tradit, por sikojmë që gjatë gjithë javës në procesin stërvitori keni kërkuar skuadrës një vëmendje dhe përqendrim maksimal për të vlerësuar njësoj si ekipet e njohura dhe me tradit. Mos ndoshta kjo është një vlerësim maksimal për dhe respekt për kundërsarin për të kuptuar ku vlen forca e Tomorit dhe pa hyrë në atë moment e euforie dhe në vlerësimin për kundërsarin? Sigurisht që të gjitha skuadrat debutuese, aq më tepër që këtë sezon 16 skuadra, kampionati është akoma më i fortë, unë mendoj që skuadrat nuk kanë shumë dallime nga njëra tjetra dhe unë ja kam cituar çunave që në dje me futbollistëve që nuk kanë ndeshje të lehta. Ne kemi marrë ndeshjet një nga një si finale dhe mos harojmë, ja kam bërë të ditur që
rezultati 15-0 në Peqin nuk është real. Ne do të jemi me këmbën tokë dhe do të akosha është akoma fillimi, vetëm fillimi. Jemi në javën e 7 dhe duhet të vlerësojmë ndeshjet maksimalisht si finale dhe në fund të ndeshjeve pastaj mund të bëjmë atë analizën që çfarë bën mirë dhe çfarë nuk bën mirë. Duhet vlerësim maksimal, nuk janë emrat që ne përballemi, por janë skuadrat, duke ditur që të gjitha skuadrat, siç e thashë pak më herët, janë të afërsisht të njëjta në nivel organizativ, sepse të gjitha skuadrat stërviten mirë sot dhe sigurisht duan vëmendje maksimale. Për të mbyllur këtë intervistë në prag të ndeshjes me Malisin, profesor Dalipi, është me shumë interes fakti që në ndriçimin tuaj në këto 6 javë të para Tomori ka një bilanc pozitiv në mënyrë të veçantë në ndeshjen transfert. Sipas thyesëm në transfert, kemi 2 fitore për fshirjen dhe ndeshjen e kupës dhe 2 barazime. Besoj se ky është një argument që ju bëj juve të besoni bashkë me futbollistët që ky Tomor ka më shumë ambicie dhe ka më shumë për të dhënë përse i përket ardhmës kampionatit në raport me duke parë ngjitjen në tabelë, por mund të rishikojmë dhe objektivat për të cilat tifozëria e Tomorit i nderon ai shumë, sepse 9 vite pritje për të njitur në superiore, besoj se i ka munduar jashtë mase tifozërinë e Tomorit. Një koment tuaj në këtë drejtim, ju lutem. Për të kthyer pak pas në kohë, unë rikujtoj këtu sezonin e kaluar, ju bët një sezon të mrekullueshëm, por me pak fat edhe mund të shkonin aty që ajo që ju kërkuat, por i till është futbolli. Ndërsa këtë sezon është pak më e vështirë mendoj unë, nga vështrimi im, duke qenë se ka shumë skuadra, rivaliteti është shumë i fortë. Unë mendoj që kam punuar mjaftueshëm me djemt për të krijuar një bazë. Pra, ne të jemi një skuadër e njëtrajtshme, mos kemi luhatin në rezultate. Dhe sigurisht, edhe për fat, por edhe për merit të djemve, e citoj për herë të dytë, që më ndjekin maksimalisht në sandës servitore, ne po arrim të krijojmë të skuadër që unë kërkoj. Pra, një skuadër që mos ketë luhatin në rezultate, tjetë njëtrajtshme, tjetë mos bëj gabime, dhe sigurisht, kjo na ka bërë të mundur që ne të jemi kjo skuadër solide sot. Unë mendoj që duke i marrë ndeshjet një nga një, sepse ka dhe shumë ndeshje deri në përfundim të fazës parë, duke marrë maksimumi, më pas do të shikojmë se si do të hedhim hapat për mbetje, duke ditur që edhe merkato e dimrit ju e dini shumë mirë që nuk ka shumë lojtarë të lirë, është një treg i kufizuar. Megjithatë, unë mendoj që deri në këtë moment nga ky grup jam shumë i kënaqur, djemt janë të ri, janë në proces formimi, japin maksimumin, janë shumë të dëgjueshëm dhe mundohen që të më ndjekin dhe të bëjnë më të mirën për këtë skuadër dhe sigurisht dhe për veten e tyre sepse janë në proces formimi. Dhe duke u rritur ato ditë pas ditë, ndeshje pas ndeshje, mendoj që rezultatet do të vinë. E preket si pa dasur, ne duham të shtojmë diçka në fund dhe do të kërkoj mirë kuptimin tuaj. E preket pak më parë mesazhin që ju kërkoni si trajner bashkë me futbolistët që i përcjellin tifozërisë së Tomorit. Çfarë kërkoni nesër më konkretisht? Kërkoni një mbështetje më maksimale, i ftoni ata masivisht në stadium të jenë lojtari 12 për Tomorin duke parë temperamentin dhe pasionin që tifozëria e Tomorit ka për skuadrën. Pa tjetër, unë kam thënë që edhe në një intervjist tjetër, që tifozëria e Tomorit është shumë e zjarët, është në mbështet, dhe këte e treguan dhe ndeshje me Apollonin këtu brënda. Unë mendoj që ata tani besoj duhet kuptojnë që ne kemi nevoj shumë për ta, aq më tepër, që skuadra tashmë ka krijuar një garanci në lojën e saj, dhe unë mendoj që futbolistët së bashku me mund krye, do të bëjmë pa mundur që të japim kënaqësi natyre, dhe ata të ndjenë realisht që këtu në Berat sot për luhet futboll dhe rezultatet do të vinë nëse luhet futboll i bukur. Faleminderit, sukses e nesër me Malicin. Faleminderit dhe juve si televizion Berat.